Majoranca ka refuzuar kërkesën e opozitës për ngritjen e një komisioni hetimor për të hetuar fluturimet charter të kryeministrit Edi Rama, vetëm me justifikimin që nuk pranon asnjë kërkesë që ka firmën e kreu të PD-s Sali Berishës. Pas një bazë ligjore dhe pas një argument kushtetues, Partia Socialiste ka vendosur të mos bëjë transparencë për 137 fluturime charter të kryetarit të tyre. Çdo lloj kërkese që vjen në kuvendin e Shqipërisë dhe në të cilën gjendet firma nënshkrimi i një personi të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo kërkesë, ajo shkresë, ajo letër nuk merret parasysh. Kur më zhdashur të refuzoj një personalitet si Simon Miraka, vetëm për faktin se ishte firmosur dhe mbështetur me firmën e non gratës. Deklarata u bën nga kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve, i cili paralajmëroi se do të ndryshojë rregulloria dhe ligji për komisionet hetimore në mënyrë që të reflektojnë të gjitha ndryshimet që ka kërkuar gjykata kushtetuese. Balla njoftoi se kuvendi do të hapë sërish thirrjen për kandidatët që duan të garojnë për postin e avokatit të popullit, pasi majoranca refuzoi emrat të parashitur nga një grupim i Partisë Demokratike.